Baba. Baba. Hei, Mir. Mir. Hei, Liu. Ce? Haide, mă, ce? Ngam. Pe care povien? Pe Sărizi, bă. Ha, pe Sărizi. O să faci pășoria pe Jvicu, să bă. Ce te prit ni lot tamen? Eu bă, ni ran, să te ta mari dia. Na, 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 na. Ce ni ran? Ce bă, na, ni ran. Ni kem, ni kem mos din ran. Ani ka dal bă, ce kish plot. O bă, ți-am bărgut, ni si mi puli. Ce soi ia ce? Ce eu ți-n ia 7 vjet. Ce 7 vjet, ha? E Emilie Tranzi. Ja, i mi kanë, mi kanë vënë letra. Po, na. Po, po. Me kët familjen ia si? Ke, komplet. A ki vllazën këtu? Po i kom do, i kom. O bă, vallai, vallai. Ma shumë, a po ne mal. Po. Po më mund më shumë bat. Më shumë më mund. Po vallai bat. Më shumë piktuj të të mëna. Po ne na. Po më bat. Bat. A ki po qeno? Me të mirë bat. Ja skom. Çfarë do të kom më bat? Ka po qeno këtë duket. Hajde me të mirë bat. Ti të ski pa se çfarë e kam marrën. Ja po. Po po ki çtu vit kësi. Ne po i ki po e shkolla, shkolla ti ndo. A ti na shkon sam pa thon për neve. Ku punon? Jo, kam të. A kanon. Opa. Opa. Ti ka e të vjen? Pe e të A pa kufira o tje? Pa kufira. Pse të pas për të njerë për pora, për më shika ka të rafes të ashtë? Pora, po ta për nëjë gjujnë. Kush për gjujnë? Krejtë, për vjeshtë në djokë. O, pse? Të ma të qësë kanuna? Po. Ja bëm do këtë edhe juve për të kazë drejtë. Ju kanë morë, ju kanë rëgë grotë para vetë i spjurë, në më me prunë. Jo, Pira pe qytë të dvetëm, po të kalëzë drejtë. Pa gjanokë, pa gjanokë. Që e drejtë që të kalëzë, a ki po gjanokë të alë? Po. A ki këtu alë dhe jashtë? Je veç këtë. Një me. Po. Më si ki pa hirë vre një gratë mutra. Ha? Gratë mutra janë. He he he. Pa. Që so i ja që? Që një dhe Për një me. A po në po gjallon janë? Ka pa. A i kine rane të një, se ja kënë njëse dhe ju më kojë dy qysh, jes po kem, jes po kem. Po, ma bas në këto, ma mirë të. Qysh? Ma mirë të. A në rëvmi? Ha? A në rëvmi, unë pëtë apet një uftimin e Kosovës, t'ja më të qivit. Ja, pali mirë. E pse? Ja, se po smunëm. A, smunëni. Ke qa që, kur po vini këtu përna kesh në njeve, ju pe ani hazër, goga, ju s'po përne një sanë, mëse, kojnë unë, në bakë, për pora, dajmë të nga mojnë një qitë. Qka e një prapë kështu? Kus për ju qanë ju? Ha? Kus për ju qanë? A, ju rëndjera, kus këna thonë që ju? A kina i dorësëm të tësë? Ha? Dje dorësëm, mirë, se vjetë një. Hesi me shkua? Ja. Tu shim në ka? Pa. Unë mërqim. Mërqim? Pa. Mërqim, shkua jo në me rëvë Kosovës, tri herë, ja kojnë në shkua. Shkua që kanë Maldivan, në Butabijan, Katara, në ka. Ja s'kim, në pasë, shkua me hongër tani atje kur shkujmë. Me pjeni se mellë me shtinë në i patlizjan vetë. Qfar që u flitë të ju? Dojq. Dojq? Ja. Shpesh i dojq? Ja. Pas i spasirë. Spasirë, s'ka në gjellë, ma. Hajtë pas të pas marë. Hajtë pas, ma, falim i njerë. Shola i qonë mirë të shpija. Falim të njerë. Se dhe unë jem të fritë i farfikoni temë. Për pora prunë kënë si në më bas të shvëlloj e karalu. Po? A, të recu mu, pek put me bërë tangë. Ska bas, që me bërë, dhëtë me rrullë. Të shëndes, më së delë. Vetë njëra. Jo, kajtë një. Krejtë është, a? Se, ka, sa, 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 Mirë, no, ja, zëtë aqë, aqë, mus më ra, aqë e ka beku i më dhe zëtë, mus më ra, që do të rejtë e ditë shri, po me më ra. Po, ja, aqë në monë mirë. Ja, këtu me bu me ra, thë që ka u po, po, a mi ti mu? Po, a, po, kene ka se vetë, a? A, mama. Për mashinë, kjo, ta ka morri për mashinë. Shka? Për mashinë ka morë, flok, kare, osh, vishë dy jare kam përdur. Mua? Po. Pse? Je marë më sasë. Kaj të bom? Ta qirë. Ma me se do sa ne të roje se janë e të. A, një te. A ti pru në shqipë në shqipë asë. Pa pëj, ka. Pa kalë zëjmë zë vetë, po ujë. Krej. Ku që më da ti pru? A, jo. Se? Jo, asë. Se? Po, jo po... Jo po fojë në Kosovë këto janë krejt edhe matë mira si nëzicën për në keshtje, për ashrone. A po je këto e rrët bulli? Ha? Po të pijet e rrët bulli? Po, pijet, në manë që pijet, po. Ku janë qonë të kufira qira? Kush? A le, me të me dojnë masoneja? Kush? Kufira. Që shini jo, e një mirë. Shme shina në hatë qira mirë, për një dhe një. Që shoshtë e minje, që shoshtë? Mirë, pak të kujve qefa e këmë gjithë në. Shoshtë për më herë. Mësë më mesosh, mësë vetë. Djetë, ta sërën djetë me mdojnë për A, për pora, kur vesha pi zicre, e di i mershe gjemte, i mershe e minin, i mershe ketë me mdojnë për pora, që t'ashtë thotë. Njeri, lemë, s'pasalon, me mdojnë për pora.
Aja nisa? Po më kini ranë, jo, po për e di se më kini ranë. Po atër e kondë vacër o t'i gjollë, ta shenë rritë ata, e nuk në zesh, ka e të fundë. Po. Ani më të vetë i shka ty a banë. Ha. A e dina i kushtë që e orët, ka dorë në përcijet në aeroport, kjo gruja, një ato. Ha? Ku më ndonë? Me përcijet. Me të përcijet, që ja, ja ka marrë me kërë, dhe në cukë hofen, e kam lonë në cukë hofen kërën në ty, po, ta shka të kësajna e marrë, aty buhat një 130 franga, 140 franga, po ndasht. Po të përshon, që s'ka ndonë më pritë ata, atë vetë që s'ka ndonë më pritë të në aeroport, dhe me këmë njerë po të të hatë, ja? Bëtë sabibë. Ku përë ata donin vetat me shkëmi morë. A jene krejt jo, a jene mirë. Krejt jene. Ani, a po shkojmë... Shkojmë jene vish pak zhe. A po shkojmë të kjere? Po po shkojmë jene vish ma kufirat mu ka ti, qështu. A? Kujen kufirat. Kufirat me ti, është me sene, me roke, me... A din mu knoë, të kujen. Po, që? Që? Kësan një kile, në tonë. Kujen kufirat, po vjeti. Cilët kufera, bacabim? Qyshar se gjithë me ka 2, me ka 3, shumë i qeshën për zdresh, shumë në uzat vëjmëshin. E din? A, ja, ka deka jo pun. Si? Ka deka jo pun. Prej shasaj dite, që po del një jo vish ka një me në aprit këtu, po? Ka ndek edhe kuferat për më ardhë këtu. A? Ja. So kime nej? A? So kime nej? Una? Po? So tjetë kësmet? Për shka e orë? Po shepa që është në shpetem, një përka e orë, një Kosovë, po shka vi june. Na, po. Se po më nërvëzën me të lonë në orë në komës në të morë heq me kërë? Ma, më së të një në kosh, hadë. Hadë së të në një pas atë nga shpërë. I më shumë të, që po më pliqë. Kësë një shumë të orë, hajë. He, e do në lypi kojtë në unën, po të kalë të që dalë me flipët në morë. Ha, he që të më shumë të Moj? Jo, më shumë. Moj, më presë, shumë e mojt. Jo, më paskon ku ferat pjatë pua, më kësish, më shbajgore. Moj, më paca bipë se pasha zotën në koshaj e mje, pashe të punë një të më agërdit, më këthy krejt, më nërë më thonë, mi i pëshorë në tafë kësaj punë dhe... Pua? Me asë, po. A ku, ku kilo në kjerën? Që është besi, a qa që pu? Ha? Qa që i? Hello. Oh. Hey. Ha? A bon ty me qitë në dhe ty dhe vetën. Ha? A bon njëherë me orti, njëherë me orë si njëri, këtu të na, edhe me nejtë si njëri, edhe me shku si njëri, me s'me fulbe shumë, se po t'kallë dhe drejtë, qërë martin për para, kërë arë shëfër të këzisha, si tash, po t'kallë dhe kur t'marë vesh, si të orë, të rëmu të më mëllujtë, se e di që ma tesh e s'lesan, pa më thonë. Pasha zotën, pasha këtë reze dilët i qërovë dësytë, vish është mallë e shpisë, se sa për ty. Edhe kam jetë ma shumë kam jetë adetë, se tash përshkojnë krejtë në pushime në sene, hajtë përshkojnë edhe une. Se pasha zotën, Moskofshën përshman, ma shumë se gjysa gërbeqarve që vinë qëto. Bacabib, kush vjenë qëto për i gërbetit? Bacabib, ju kujtoni se na i gjojmë paret në lësh atje. As nja nuk vjenë qëto në pushime në 10.000 franga. Sa i ke pruni me? Ha? Tipa 15.000, 20.000. Kush ja 2.000? Qysh? 2.000. 2.000? Po. Me 2.000 euro kjo, a franga ere? 2.000 franga, franga. 2.900 që dija bojnë as bojnë ere. Edhe dishka për bilet, janë 900 e dishka e pagova biletën. Qysh me me qëto kjo orë këtu, ha? Pse? E i botolla? Pse? Nuk je, e, nuk je në parave të djetë. O t'i gjollë, këtu kanë hypë kejtë tash, ne, me qmimin e barazu, sa të ju në Zhvicra? Edhe të na kanë hypë bacabibë. 2.000 euro, di sot, sa mund me të qinru këtu? He? Tek të në mas nesër. Mas nesër jetë rapital, dush mi morë pimi e për me mujtë mu këthi për Zhvicër, se për në rysë se hip këtu shi s'ta mullin. E, a pe she prona se zban morë mo këtu? Po pëse po vje, mo se si no? Se sët vi, kalzova ma herët, ma shumë se 90% gërbeqarve, sët vi në qëtu, sët rinë dhe ditë ka të këtajnë anjena bohën pëshman. Po pëse po vje? Pasha këtë rezë të dhirë bohën. Me zërë me orë, pëse po vje? Edhe, o fjole e porë, që thohë, jem të orë, hotri shpis, tja, hotri bluka vjena, a vlavi o ma mirë, a shpija blok, a? A pis? A të mprejt vlavi mirë? Duhela si njëre, të pita nëre, pa shka me të bota. Ty me të mojt qështu, po thuj shëpë se po mvret. Me të shu, po thuaj o mbala ikëse. Me të puf, ikëses për djera gujës. Sa këtë kësha ki? Drejt, kalzo, a ka naft kjerën ta? Ju s'ko. A? Nuk ko. Me e ne bona mi qitë, se e dita që ki më më thonë edhe për qëto ki më përmen edhe naftin, se ti qasi e të rec, ka unisa, hina me një pun me qitë, kish pas kalablak, e bëj shamen, me hinja ty, tek ma mund, te e nina, bënjumi, e këthemi, thisha ti del të ndil kohë. Në ma e mosh Martini, mirë bëllë, po. Për ty, ani, po zëso me mund, që, për të gjenë ty oka. Në më thonë, une me mosh naftin, a? Edhe ato pëllët, full kaskë. A, po. E, të shpija, a ka harxë anaj sen aty? Sen, ha? A?
korgjon. Do të thonë që do të përshkumi ka shkajone do të punoj në market mi blia, po. Si atëre. Po. Po ç'ki çorë ç'ke thonë? Ja po je për sta. Mirë shumë. E ato faturat a kanë faturat të ujit të rrymës. Mi ata? A jo jet. Po do të mia tuat një. Po të mia Mjat një paguaj tri si paguaj se çashtu më komasi, edhe komunitet oh. Vishti kur ti paguajsh ato ti paguon të mia. Oh. Një. Dy faktura ti ka norma këtu. Po po ato vina deka 2 euro gjysa veç tarifa që. Ja, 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 ju. Ha? Ju po dy ki ka 70 qira si kum kshir një tet. Se dha çupa të kanon. A dy ka 70 i posh. Për shka? A? Për shka? Rrim më shtrajt. Me trejen, ta kanë rrusa hotin, unë kam me djetrën, halo. Që 70 euro mu. U dhe? Dyja mu. Ty se mu vje ma shumë, ty 15 euro. Unë e s'ka nejtë në shpepi i dimnit, unë e s'jam kohë në shpe heqë, ma ca bim. S'ke nejtë në shpi, po shpi, jena pëta qene e kosh. Unë e përshka e qene, e këshyri. Ate prizat i ki, mi bo milon, ate mish në kish harru greju të aty. Unë e për të mishti në rrim, mës më të ftuf mishi. Masarena, për të kalzej bonori, ta zëro me shtir. E me vadit boshin pesticidin hidrofortonin, që është betone jashtë? Ku është? Në hidrofortonin, shpetone. Ah! Oh. Po, se s'po qetë bëllë, ka zonë me shtirë bënori e më të. Ju ti ka shtirë, a? Ju, halo ketë për gotë, jo. Po, aty bënori në ku e kina pa shtirë, për ku e ka pa shtirë, bo, bo, koni fillë, bëllë, aty nuk po. Shtjerke, kur së shtjerke? Po, pa, për di që kur e maru shpijën tonë, ketë për bënori teme ke maru. Po, aha. E ju ti qetë 4 qipa që shtu. Një me koma pak jo, po kushtonë. Jo, ma 2 metra, së mo bënore një, ma i shtjerë da kek. Po, 2 metra, o, po qëtë qështu. Edhe nuk hargjitët, nuk... Me 4 matura këm këqyrë, me shpravë së kom mujtë, që vadit boshë, që vadit ato, ja këm shua dhe kalamujtë që të pasunit ka pak. Pi bënore të ma? Po. Oh. E, aha. Ishtë po i jatë, qetra, po të kalëzit drejtë. E kom një farë cirkulore, e kom lidë do letë, pa do të si shkorta, do të si drosati, po. Pi me si s'po ma qënë, sa hotë jam, zë dherë, tek i vjetër. Ha? E po shke për shtinë tonë. Në sa hatemi, na? Po, me, po, që është po të hetë, sa hotë, i shkë. A të kumë që në kurë, së në shë. Dhe më thonë, edhe punoj pësa shtjera? Po. Edhe onë kam shtjera. Edhe me shfajs këm punu. Edhe onë kam shtjera. Dhe më kanë qo. Po, edhe onë me shfajs jam të punu. Jo, të e ki punë në mirë. A? Jo, të e ki... Ja, kam shtjera edhe onë, Bacabib. Jo, për që fa? Bacabib. Jo, ba. Jo, të kam një në telefon, të jo thonë gjenve, apo ki kanë të mjel. Po. A? Po. Unë kam kujtio se ki pas fjallin për ljup. Ti kishe pas fjallin për këta tjosh, ta ki kanë të mjel me demet. Apo ki kanë me mjel? Bash për juve. Unë e po ta shajmonin si ljop me mjel mua. Jo, si ljop, po. A? A si vlo, që të sartë vishë, këtu të shmi shprot. Po. A mi shtu, a shtu. A? A mi pore. Shka? Mi qit naft, e të gjohë se s'hec, mo, kjo mi qit naft, a mërve. Edhe registrimin i me më ka dollë, kjo shku morë dhe që në di. Hoqa të po më zonë, hoqa të më zërë. Bacabib? Ha? Pilot aeroporti ke pi Gjermanije, pi Zvicre, pi Austrije, pi Anglije, pi... Sërdije... I përsh do bona ma abet me ta. Pi Amerike, pi të më honëve të arë në Kosovë. A, një shuqyrë. Me hek malë në Kosovë, mi hajgjut porët në Kosovë. Vend t'ju vinë të arë, pëse s'ka. Ma mi e këtu se me shku ka, me shku. Kë është mi ato avinë si vjetë? Ja. Ku kanë posë me shku? A? Ku shkuin? A i ma dhe shkajnë në Sponje, me nuset vetë. A? Po. A i dytë të Bavakia të shkojnë Kroacisha që e ka Rovini ka me dëdhini katë. Po, ma mirë që nga Slova, anina. Po, një rëdvesh ma letë që së këtë shqip. Aha, aha. A të më shku të ikon? Kësmet. A? Kësmet. Ku po të më shku? Unë e kësmet. Në ora, në pru. Kësh? Ha? Jo, ma që... Po të kalëzit drejtë, nga i betë të më do kryta të mim që më dollë me të fritë me përjetu tonë këtë dili. Unë e kësmet, po shkoj pak sa me më sutru për lëkurën me gruën tamë, dhe me shku tëri këshin gjimë pak, ose në ka vilipuja të këshin. Aha. Masa njëra kur ta pari të lëkurën që mo nuk e kem të loshe, du me shku kësmet, janë Maldive, ja... Ja marrë kina malë bëllë, Maldivës, nuk i nevoj me shku të diva atë, ja, e kina malin të ona. Ja Copacabona, që në dika, kësmet. Ja marrë atë... Po, për në hongë në shkujet. Po, më hi... Shkojnë malë divës. Më hi gjorë, më nërë me thonë tu. Diva është me shkije me asë më zga bërë, shkojnë malë të onin. Po, e, kësmet ko me shku, se une po t'ka dhe tret me post nuk kam, dhe që të porës t'i kam, na nuk e zhalitëm, na knoqëm, një nërë këmë thonë, unë nuk jam së kur ti i rriqëm. I rriqin ka pëpi thira që të në asfalt, e tukur drejtë në asfalt, në një rriqëm, nga që u thira ko me shku. Gjallë, a mi qëto 5-6 euro që mi ki bërgj. Pse bërgj? Ju bërgj kështu që ti këmdo në ho. Ani? Ki bërgj që mas pore që peshkel tukë në Kosovës në Liri. Mjuh! E dyta që po dalë për të prilë të halon. Tuh!
edhe e treta që ma shumë po të respektoj na unë me familjen tam se sa gruja edhe fëmija tu. Te! Që qëtëm? Basabib, ti mas pari mu më shëtë me një hotel se unës po vinë në shpetone. Hesh! Po po shkoj me një hotel, e kam bukën aty, e kam ujën aty, e kam pijet kajtë sanët aty. Shkoj rrinë hotel, lana në rona, dalë në prej lakije, në për akrabalaka, në për kësisanash. Vjetë shumë marvesh ka i herën ty. Asë po dje mora. Pse? Qysh me buri plak në hotel me dollë zoni me thonë Han Martinin hotel. Ja, ja, në hotel me shku me flenë qëmë. Gjeso plak jo të dik në për hotelet. Ja, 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 ashtu, ja, ashtu. Në hotel me shku se po ketë gërbe qartë. Se vinë këtu, kishen shpit vetë, e s'kanë ku më orë, e shkuj në për hotel e rrinë. Aha. Unë e shkoj me në i hotel këtu. Qoj e hotelin vetë. Ha? Se shqyt fulli, shqyt, mirë është vesh. E, mosë pas ka shqyrë, bonore ka më shqyrë edhe unë e Basabib. E, shkoj me në hotelet marojnë. Ja, se kom jetë me të quhit. Ha? Ja, ja, se kom jetë me të quhit, bon e ka dush, bon shka dush, po t'kall dhe pishmon, jem që kom dollë me të kujtë. A din këtë zhe, pishmon jem. Basabib, unë i pëshurën ta këthajna krejtë. Tu, nisë, më tha gruja. Shka tha gruja? Më stilë për se ty për pas kom e dollë me pëjtë, leja ton, a që qalë. Po thash jo për se hajtë gjina vlo. Po ty dhe i shkon hoki me ngu gru me nejtë flatë, tash isha me to isha të knoqë. A te hotri parë u këdo, da? Njën si potë. Do me thonë hotri parë, në ki prit marë këtu, a? Po njëve nuk ka bash, hotri parë, po t'ka dhele i parë, pu, a më ju bashkej. Po t'ka dhe drejtë, thash edhe ma herë, në bazin shanon në shpi, edhe, sa, ju kësha thonë bide thmive, dini ashtë se për javë du shinonën, edhe për shaman, kur t'këthej e nejë, thonë, hini nana, që javë du shanonën, po që? Që me bon, t'ashtë taksiro. Do me thonë, se javë du nonën fart. Po, ja, e di une, ti je i dashtë në fart. E. Basabib. Ha. Mas të pasarë puna dhe ishë aty. Po. Kajtë hatrë ishë aty në paru. Po. T'kallëzova dhe ma heret. Pishman në kini bon se kina ardhë edhe pishman me që t'pishman në po këthajnë ashtasht t'i bile pare t'pi hargjoj hish. Edhe unë e pishman po t'kallë të drejt ju mbo që ku morë ma pishman që jem të shku ka shpi jashtasht. Të më t'kallë të drejt. Gërbeqar, nga një shka po jo thamë, se vet jam gërbeqar, tash më shëllegojnë. Tash më shëllegojnë, më shëllegojnë. I shala zotit ka kush mi oprit, e keni të kush më ardhë, e ju kënaqë që të zemra kërë verin përshim. I shala si janë shënë zotit një vla, së kur që kërë jemi, me ta hupë munin një, pasonin dë, edhe njerën e respektin tre, e mos me pas ku më arë këto, e mos me pas kanë me e pa, e mos me pas për kanë me e hargju paren. Se e di se munin e këtë jetë e binishtu, po që e shyfti kina, ta hopë, mos më shërdha. Më shumë gjithë eftire, rogash. Në shapi thëmi juve gërbeqar, që i pasat për. Mos e në gëri këta. Edhe juve për thëmë, i shala nuk boni si vlavi e mjë, i shala nuk e bini punën, mi që hundë në këtu që i në dë, edhe treta të, i shala bat ju ngujnë, pjela juve, grote juve, që shë ngujnë, e respektojnë, e blaznia një pat këtu, të, apo bojnë, edhe ti, apo më lërgosh për që tu ujtë kretë, unë e këthajnë a kretë, basta bimë shurën ta, apo dënë, në ti qëru sytë në stilë gjorpnit, apo dënë, që ti i gërë leopartë, më të, me të shkujtë një kurën kretë, ha? Ha? Unë e këtajnë e krejtë, pëtë thamë. Aaaaaa! Hup! Të shpija për! Hedë! Hedë! Kini si një herë pjesë. Pjesë. Pjekë du më qëtë qalëm. E potë mëre. Halo pa më rrimi i po këthena. I të rëndë. I të rëndë në kësë. Më të qëmë të posë gojnëm se u këthëja. Po më jetë marrë kështu 5 merës si mërra. Që aty e kom gojlin, këtën e. Pi, si të rëmë.